Po, atër, është dashur që të bëjmë 5 vite për të organizuar takimi i dytë. Pra i pari ishte organizuar në dhjetor të vitit 2017, kur me shtetin apo qeverin, po qeveriste ish kryeministri Zoran Zaev, sa po kishte filluar mandatin qeveria e re, pra ishin fillet apo muajt e parë dhe ndërgjërat e para që kishte bërë qeveria tash me Zaevet ishte që të tentoj të intensifikoj bashkëpunimin me Republikën e Shqipërisë dhe ishin nënshkruar një sër marrëveshjesh të cilat disa prej tyre janë zbatuar, disa janë në zbatim e sipër, ndërsa tani tentohet që të thellohet edhe më shumë bashkëpunimi në shumë aspekte. Nga ajo që ka marrë si informacion nga qeveria e Maqedonisë së Veriut, ajo që planifikohet në mbledhjen e dytë ndërqeveritare mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë është që të nënshkruan disa marrëveshje të ndryshme që janë të fushës së mbrojtjes, fushës së sigurisë, bashkëpunimit ekonomik sigurisht, bashkëpunimit në sferën e informatikës dhe një sër sferash të tjera, por të cilat të duhet të dakordohen gjatë periudhës në vazhdim, pra të formulohen në mënyrë të saktë marrëveshjet, të votohen në qeverinë e Maqedonisë së Veriut dhe pastaj thjesht të bëhet në nënshkrim zyrtar solem në momentin kur delegacioni shqiptar do të vinë në Shkup për të organizuar mbledhjen ndërqeveritare. Pra thjesht po tentohet që të thellohet sa më shumë bashkëpunimi në të gjitha fushat, kjo si një prej iniciativave të shumë të rajonale në të cilat të dyja shtetet janë bashkë, mirë po kjo si iniciative veçantë që e marrin vetë dy shtetet prej vitit 2017 dhe që tenton të rrisë sa më shumë edhe bashkëpunimin, edhe zhvillimin ekonomik të dy shteteve, shkëmbimin tregtarësh, shkëmbimin e njerëzve, qarkullimin më të lirë, përmirësimin e infrastrukturës, lehtësimin e shkuarjes së qytetarëve për të bërë, për të punësuar apo edhe për të shkolluar në dy shtetet, gjë që po ashtu është përfshirë edhe në iniciativat e tjera rajonale. Po, Ferika, nëse do të kthemi pas, pra, 5 vite para, pra, kur është mbajtur dhe takimi parë dhe që janë nënshkruar disa marrëveshje, si komentohen ato, le të themi, janë zbatuar apo disa prej tyre kanë ngecur? Po, ajo që më shumë ti ka për përshtypje apo që është komentuar ka qenë ideja apo iniciativa për one stop shop apo që të ketë një pikë të përbashkët kufitare mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, e cila edhe ka qenë më e nevojshme për qarkullimin më të shpejt edhe të bizneseve por edhe të qytetarëve të dyja shteteve. Sigurisht që në këtë fushë më shumë ka interes Maqedonia e Veriut për të arritur edhe bizneset që të arrin deri tek porti i Durrësit. Mirë po, një gjë e tillë ende nuk ka ndodhur dhe kjo ndoshta është pika e ngjecjes që më së shumti ka brengosur edhe bizneset, sidomos ato të odës ekonomike të Maqedonisë veri perëndimore ku bëjnë pjesë bizneset shqiptare të cilët kanë kërkuar përveç kësaj, po të ketë edhe lehtësim apo përmirësim të infrastrukturës që të qonë deri tek pika kufitare, sepse janë gjëra që lidhen mes vete dhe doemos duhet edhe të investohet në infrastrukturë, por edhe në këtë pjesë që tash të pikës e përbashkët kufitare dhe aspekteve teknike thjesht për të realizuar këtë ide.